Përshëndetje dhe përsot, se pari uroj që të jeni mirë. Atëherë tema të radhës do të jenë zgjidhjet e tyre dhe çfarë mësuam për elektricitetin, pra për sërritja, sepse javën tjetër, në datën 8 maj, do të kemi testimin. Atëherë rezultatet të nxënit do të jenë shpjegon pse përdoren skemat e qarkut elektrik dhe cilat janë përparësitë e tyre, dhe vizaton skemat e qarkeve elektrike duke ditur elementet e tyre. Atëherë për sërritja, zgjidhjen e detyrave dhe për sërritjen, e keni në faqe 60, 61, 62 dhe 63. Në libër, vazhdojmë me ushtrimet në faqen 60. Emërtoni elementet e qarkut elektrik, simbolet e cilave paraqitet më poshtë. Atëherë tek pika A kemi 1 ampere metër, tek pika B kemi zilin elektrike, tek pika C kemi qelsinë mbyllur dhe tek pika D kemi telat përcjellës. Vazhdojmë me ushtrimin 2, do vizatoni skemën e qarkut elektrik që paraqitet më poshtë. Atëherë kemi skemën ku është paraqitur një bateri, telat përcjellës, një llamb dhe një motor. Vazhdojmë me ushtrimin 3 që thotë: në figurën e poshtme tregohet skema e një qarku elektrik. Emërtoni elementet përbërëset e qarkut elektrik. Atëherë elementi parë është llampa, elementi i dytë janë telat përcjellës, elementi i tretë është bateria, duhet vendosur dhe polet plus minus. Elementi i katërt është motori dhe elementi i pestë është çelësi i hapur. Ushtrimi 4 thotë: vizatoni skemën e një qarku elektrik në seri të përbërë nga çelësi. Ja, çelësi, më kam bërë çelësin e mbyllur, mund ta bëni dhe ta hapur. Atëherë bateria, dy llampat dhe motori. Kalojmë në ushtrimin 5 që thotë: Ina ndërtoi qarshet elektrike që tregohen në figurën e mposhtme, ne kemi qarkun 1, 2 dhe 3. Shënoni me plus kuadratin e qarkut të cilin llampa ndriçon më shumë, shënoni me x kuadratin e qarkut të cilat llampa ndriçojnë më pak, dhe shpjegojmë pse në qarkun që shënuam me x llampa ndriçojnë më pak. Atëherë, së pari llampa ndriçojnë më shumë në qarkun 3, sepse janë lidhur me 3 pila, ndërsa më pak llampa ndriçojnë në qarkun 2. Në qarkun 2 janë lidhur 3 llampa në seri me vetëm një pilë, pra rezistenca që ato i paraqesin rrymës elektrike është më e madhe dhe përpastaj ato ndriçojnë më pak. Pika C thotë: vizatonin skemën elektrike të qarkut 2. Ja dhe skema elektrike e qarkut 2, ja telat përcjellës, bateria dhe 3 llampat. Ushtrimi 6 thotë: më poshtë janë vizatuar tre qarshe elektrike, shohim qarku A, B dhe C. Atëherë për secilin prej skemave të më poshtme tregoni se cili qark elektrik paraqesin ato, A, B apo C. Skema e parë paraqet qarkun A, e dyta qarkun C dhe e treta qarkun B. Ja ku kam shënuar edhe këtu. Pika B thotë: vizatoni skemën e qarkut elektrik të përbërë nga një motor, një çelës i hapur dhe një pilë. Ja, një motor, një çelës i hapur dhe një pilë. Pika C thotë: a do të punojë motori në këtë qark dhe pse? Jo, motori nuk do të punojë sepse qarku është i ndërprerë, pra çelësi është i hapur. Kalojmë tani në ushtrimet e përsëritjes në faqen 62 dhe 63. Atëherë për lehtësi unë kam shënuar pyetjet me numra 1, 2, 3, 4 deri në faqen 63 deri në faqen ushtrimin 13, më falni, pyetjen 13. Atëherë, vazhdojmë. E vërtet apo e gabuar? Elektriciteti kalon nëpërmjet përcjellësve, po është e vërtet. Si i quajmë materialet që nuk e përcjellin elektricitetin, i quajmë jo përcjellës ose izolator. Emërtoni tre përcjellës të mirë të elektricitetit: alumini, ari, bakri e tjerë. Ju mund të përmendni edhe përcjellës të tjera. Pse e përdorin shkencëtarët ampermetrin për të matur me saktësi rrymën elektrike? Pse përdoret bakri si tel përcjellës dhe për instalimet elektrike? Sepse është përcjellës shumë e mirë i elektricitetit dhe ka kosto të ulët. Metalet që përdoren për tela kanë edhe veti të tjera, përmendini ato. Është përcjellshmëria, pra ato duhet të tërhiqen dhe të bëhen me lehtësi si tela përcjellës, pra telëzimi. Pra përcjellshmëria dhe telëzimi. Pse përcjellësit janë të veshur me shtresë plastike? Sepse plastika është izolator, pra nuk e lejon elektricitetin të kalojë dhe kështu na mbrojnë nga goditja elektrike. Vazhdojmë përsëri me këto pyetje. Shkruani tre elemente një qarku elektrik të thjeshtë: baterit, telat përcjellës, llampat. Çfarë ndodh me llampën nëse bateria nuk është e lidhur siç duhet? Nuk do të ndriçojë. Një nxënës heton se çfarë ndodh në qarkun elektrik kur numri i llambave ndryshon. Ndërkohë ai ndryshon edhe numrin e baterive. A është kjo një provë e drejtë? Jo, nuk është një provë e drejtë, sepse kemi thënë që kur bëjmë një provë të drejtë, mund të ndryshojmë vetëm një madhësi. Vizatoni simbolin e baterisë, ja simboli i baterisë. Vizatoni skemën për qarkun me një bateri, tela përcjellës, një zile dhe dy llampa. Ja një bateri, ja telat përcjellës, ja një zile dhe ja dy llampat. Vizatoni simbolin e llampës, ja dhe simboli i llampës. Atëherë, edhe një herë, testin e kemi në faqet 60, 61, 62 dhe 63 në tekst.
Dhe testin për mbledhës në fizikë do ta kemi në datën 8 maj në orën 12. Sidoqoftë do t'ju përgatisë dhe një video shpjeguese për testin e fizikës.